Privatizimi I parkimeve publike, lufta e zaptimit të hapësirave urbane në gjë individ të padëshiruar. Në qytetet tona të sotme, rritja e popullsisë dhe numrit të makinave ka sjell një sër sfidash në menaxhimin e hapësirave të parkimit. Ndërsa parkimet publike janë krijuar për të ofruar një zgjidhje të përbashkët, një fenomen I shqetësueshëm ka nisur të shfaqet, privatizimi dhe zaptimi I parkimeve publike nga individ të padëshiruar që vendosin karrige, kova e tij në rrugë. Ky artikull do të shqyrtoj këtë problematik rritëse dhe pasoja të mundshme për komunitetin urban. 1. Çfarë janë parkimet publike dhe arsyeja e tyre ekzistuese? Parkimet publike janë hapësira të krijuara dhe administrime nga entet qytetare për të siguruar një vend për parkim të makinave për rezidentët dhe vizitorët e qyteteve. Arsyeja kryesore e këtyre parkimeve është lehtësimi I trafikut të këmbësorisë, rritja e qarkullimit të makinave dhe shmangia e kaosit të shkaktuar nga parkimet e paligjshme. 2. Privatizimi dhe zaptimi I parkimeve publike. Privatizimi I parkimeve publike ndodh kur një kompani ose individ privat blejnë ose marrin në qira parkime publike nga autoritetet e qytetit. Me këtë marrëveshje, ata kontrollojnë dhe menaxhojnë hapësirat e parkimit për qëllime fitimore. Në të kundërt, zaptimi I parkimeve publike ndodh kur individ të padëshiruar zën këto hapësira duke vendosur objekte, përdorur mekanizma për të rezervuar vendet e parkimit ose duke bllokuar aksesin për të tjerët. 3. Faktorët që shpërfaqin fenomenin e privatizimit dhe zaptimit. A. Mungesa e hapësirave parkimi, një ndër arsyet më të njohura të privatizimit dhe zaptimit të parkimeve publike është mungesa e hapësirave parkimi të lira. Popullsia e rritur dhe rritja e makinave janë sfida që e bëjnë këtë situatë më akute. B. Thirrjet për pagesa të larta për parkim. Në disa zona, vendosja e tarifave të larta për parkim mund të nxit individët të privatizojnë parkimet publike për të fituar më shumë. So, kontrolli I pamjaftueshëm nga autoritetet lokale. Në disa raste, mungesa e menaxhimit efikas nga autoritetet lokale e lejon privatizimin dhe zaptimin e parkimeve publike të ndodhë pa u ndalur. 4. Pasoja të mundshme. A. Kufizimi I qasjes së hapësirave publike. Privatizimi dhe zaptimi I parkimeve publike kufizon qasjen e përgjithshme të qytetarëve dhe vizitorëve të qyteteve në hapësirat e parkimit. B. Rritje e trafikut dhe kaosit. Në munges të hapësirave parkimi të lira, makinat parkohen në vende të ndaluara ose jashtë parkimeve publike, duke shkaktuar rritje të trafikut dhe kaos në rrugët e qyteteve. So, humbje financiare për qytetarët, në rastet kur parkimet publike privatizohen me tarifa më të larta, qytetarët mund të përballen me kosto të mëdha të parkimit, duke krijuar një barë financiare shtesë. D. Tensione sociale dhe konflikte. Zaptimi I parkimeve publike mund të shkaktojë tensione dhe konflikte mes individëve dhe komunitetit lokal. 5. Rekomandime dhe zgjidhje. A. Ndërhyrje e autoriteteve lokale, qeverit dhe autoritetet lokale duhet të rrisin kontrolin mbi parkimet publike dhe të krijojnë politika të qarta për të parandaluar privatizimin dhe zaptimin e tyre. B. Investime në infrastruktur. Autoritetet duhet të investojnë në krijuar hapësira parkimi të mjaftueshme për të adresuar kërkesën e rritur. So, informacion dhe ndërgjegjësimi I qytetarëve. Kampanjat e informimit dhe ndërgjegjësimi I qytetarëve rreth rëndësisë së parkimeve publike dhe rrezikut të privatizimit duhet të ndërmarrën. D. Zbatimi I teknologjisë. Teknologjia e re mund të ndihmojë në menaxhimin më efikas të hapësirave parkimi dhe shmangjen e zaptimit të tyre. Përfundim. Privatizimi dhe zaptimi I parkimeve publike janë një problematikë e shqetësueshme që duhet të trajtohet me seriozitet nga autoritetet lokale dhe komuniteti I përgjithshëm. Një qasje e përbashkët dhe zgjidhje të përshtatshme do të ndihmojnë në sigurimin e hapësirave parkimi për të gjithë dhe lehtësimin e trafikut urban.